participando do tratamento de suas PDLs, que é a área proprietária do Partido Democrático, é a professora Dr. Sérgio Coelho. Në ditën e një debati publik që pritej nga mbarë shqiptarët për arratisjen e shekullit, arratisjen e zyrtarit më të lartë historinë e Shqipërisë, zëvendës kryeministrit të thirru para drejtësisë, Edi Rama i të merruar, jam bathi 150 km nga Tirana, u stuka te një Chevrolet dhe një gjonte shpjegimet e Belindes. Ishte një akt i turpshëm, i papërgjeshëm, një akt burracaku, një akt që njëri që njef shtetin, njef përgjegjësin publike nuk e bën kur, nuk mund ta bëj kur, por ama nuk ka standard moral, nuk ka ligj, nuk ka etik, dhe na i veprojnë të mënyrë. Natyrisht ai e shtyu mocionin, po mocionin të andjekate, dhe asgjës mund të mposht vullnet në opozicë për të mbrojtur kushtetutën, për të ushtruar detyrimet e saj. Përveç kësaj, si që kam thënë edhe në takimet tjera, propaganda e ti po bën një përpjekje të jashtëzakonshme për të nxjerrë si përmarrjen me aferën gjigande ose vjedhjen e shekullit, si një aferë të zoto mërtiri. Shpërndan dokumenta ku thotë se arrin gjera aty sa donë të bëj kurban Niko Peleshin, se ka firmos ai për procedurën dhe s'kam firmos unë. Kjo është një përpjekje mjerane e Edi Ramës. Së pari, Edi Rama është koka këmbë dhe me firmën e tij i zhytur dhe kryesor në aferën e djegësave. Këtu unë kam një vendim. Të datës 2 nëntor të vitit 2014. Edi Rama me firmën e tij rishikon buxhetin afatmesëm dhe fut në këtë rishikim djegësin e Elbasanit, kontrata për cilin do të firmosej vetëm një muaj më vonë. Pra, kjo është, më falni, kjo shkres është e datës 2.11, 2.9, në një kohë kur kontrata është firmosur ditën fatale, si që kanë quajtur mediat të qeverisë për djegësat, në mos gaboj 16.9 ose 17.9, 17.10, 16.10 ose 17.10, por kjo. Së dyti, Edi Rama
është personi Prisni se duhet ja. Ka firmosur lejen e ndërtimit të djegësit të Elbasanit. Kryetari i komitetit ndërtimit të kryetari i komitetit ndërministror të emergjencës civile ka quajtur veten Edi Rama dhe keni këtu të firmosur lejen e ndërtimit të planimetrin e ndërtimit të Elbasanit. 3. Edi Rama tani të lezojmë pak shkresën. Ju pretendon ai se do të avar Niko Peleshi, do të bëj kurban Peleshi. Peleshi është, mos e diskutoni, po është Rama. Sepse Peleshi këtu ka firmos në një shkres ku thot në munges dhe me porosi. Për kryeministën e vendit mund të firmos kush kur pa autorizimin e tij. Mund të jenë 5 zëvendës kryeministra. Asnjëri asnjëherë nuk mund të firmos një dokument ku duhet firmos kryeministri në qoftë se nuk autorizohet nga kryeministri. Autorizimi i kryeministrit për firmën mbi dokument është përgjegjësi e plot e kryeministrit. Më thënë, autorizimi që bën kryeministri ati që firmos në vend të ti, është e bën kryeministrin përgjegjës një lloj pa asnjë dallim sikur ka firmos vetë. Sepse Këshilli i Ministrave me kushtetut kryesohet nga kryeministri dhe jo zëvendës kryeministri. Por në çdo rast kur një firmë vihet në mungesë dhe me porosi, përgjegjësia e parë është e atij që porosit të firmoset në emër të tij. Se si mendon Rama të shpëtoj duke bërë kurban Peleshin, kjo nuk mund të ndodhë. Kjo nuk ka drejtësi në botë që mund të apranoj. Po, Peleshi është përgjegjës vetë. Sepse Peleshi me porosi dhe në munges ka firmos një akt të kundraligjshëm. Dhe çdo njeri që vepron në kundërshtim me ligjin, që zbaton një vendim, një urdhër në kundërshtim me ligjin, është përgjegjës për veprimin e tij para ligjit. Ndaj kjo jo nuk e lehtëson Ramën, por përkundrazi bën përgjegjës Ramën dhe zëvendësin e tij, i cili me sa duket shkoj bashkë me te. Edi Rama ka një problem tjetër madhor. Problemi i madhor është ka firmën e tij bi financimin me parat e fondit rezervë të Këshillit të Ministrave të djegësit të Elbasanit. Pra, kjo e bën atë përgjegjësin më kryesor në zbatimin e këti projekti mafios. Kuraj, përputhje me ligjin e emergjencave civile, nuk mund të prek të atë fond për këto qëllime. Kur?
aje ka bërë se kishte si përmarrjen e ti. Pra, është një veprim për si përmarrjen e vetë. Ta të dy të tjertë, Gugalja, Zoto dhe Mërdiri, ata janë aksioner ose të punësuar në këtë si përmarrje. Fundit, se tek firma, është firma e ti fatale, mbi dhënjën e bonusit prej 8 pikësh të një kompanie që se ekziston të kun, 8 muaj për para sa jo të themelohej, dhënja me 6 djetor të 2016 Integrated Energy BV SHPK, me gjithse Ermonela Felaj e ka njoftuar me shkres zyrtare që Zoti Kryeministër, kjo nuk mund të ndodhë se kompania nuk ekziston. Nuk ekziston. Kjo duhet të ndodhte se ishte e rakorduar me Rion Velin dhe ky ishte projekti në cilin jo vetëm vetë, po dhe gjeneratat që vinë vazhdonin të bëheshin miliardierë. Se ky ishte projekti me cilin djegësi Tiranës kishte dorën e parë 30 vite dhe pastaj zgjat edhe 30 vite tjera dhe imagjinoni ju ramen pas 130 vitesh. Por do e trashëgonin pasardhësit e tij. E fundit, kryeministër në botë pretendon se djegësi i Tiranës është i kompanije Zoto Mërtiri dhe që të dy janë me mandat arresti dhe në kërkim, paguën çdo ditë €90.000, paguën në muaj mbi €2.000.000, një si përmarje, kjo ndodhë vetëm së është si përmarje ti. Kur vjen puna, ju e keni vure, a i ka bërë ligjin e konfiskimit, i autorizon vetën e ti për të konfiskuar. Që s'ndodhë asë në diktaturë. Po, kur është puna, atë ligje ka për tjerë, jo për si përmarin e vetë. Si përmarja vetë, pavarësisht se pseudopronart janë të dy të ngërthyrë nga drejtësia, vazhdon të furnizohet të paguën kundërshtim me ligjin nga paratë të takspaguesve shqiptar dhe Edi Ramës të shtohen kontot bashkë me Erjon Velin. Këtu, ka edhe dokumenta tjerë, por dosja voluminoze e Edi Ramës dhe Nikua. Nuk ka firmos rastësisht Nikua aty. Është i zhytur dhajnë ple, jo themun ju. Edhe do të dalin dokumenta, edhe për zhytin e ti. Shifni ju se si këta antarë të organizatës kriminale kanë shkelmuar çdo interes të qytetarëve shqiptarë. Hameta është, pavarësisht se Ahmetaj nuk është akuzuar për dy gjërat më kryesore, për dhënien e miratimit për procedurën se kanë bërë një qarkulluese ata
me propozim qarkullues për këtë procedurën me negociata të mbyllura. Dhe pastaj kanë çuar në Këshillë të Ministrave. Ameta i ka dhënë miratimin. Dhe e kam theksuar dhe çdo ditë ja u them se fondi rezervi i Këshillit të Ministrave nuk mund të preket pa firmën e Ministrit të Financave. Edhe aty ai ka policy. U zhvilluan pothuajse një javë negociata për te, me te, po nuk pati rezultat dhe dje u shua mandati i arrestit. Këto kisha unë sot, në ditët në vazhdim, do paraqesim fakte tjera të lidhura me këtë aferë, të cilat dëshmojnë se kreu bosi i klanit të plerave është Edi Rama. Është Edi Rama. Ju ftoj dhe i ftoj gazetarë që kanë bërë punë të shkëlqyrë se këtu janë me qindra mijëra dokumenta, por të mos ndodhë kur që gjethet të mbulojnë trungjet. Po them këtë si një ish kryeministër që e njoh procedurën aq sa duhet të njohë një njëri i ligjit, me përpikmërinë më të madhe, me qartësinë më të madhe. Është Rama, Rama dhe vetëm Rama, bosi. Këta janë lejtnantët e tij. Faleminderit. Sot Berisha, Ankel Xhangoli, Plan News. Betejë me qeverinë sigurisht ndodhi një PD të bashkuar, por edhe në muajin shtator do të vijojë e njëjta situatë në grupin parlamentar, duke qenë se edhe për rreth një javë në PD-n që mban dhe vulën zhvillohen zgjedhjet dhe më shumë qasa Basha do vinë në krye të kësaj, le të themi, PD-je tjetër. A keni ju negociata me anën tjetër të deputetëve dhe cili është raporti juaj me Gazvend Vardin? Unë shpresoj se me grupin tjetër ne do gjejmë një kuptim të plotë. Sepse ata, siç e kam theksuar, kanë mbajtur qëndrim të drejtë parimor ndaj primareve. Dhe ky qëndrim është qëndrim ndaj një parimi themelor të Partisë Demokratike. Kurse me pengun e Edi Ramës, vetëm kur të pranoj Edi Ramën në koalicion apo në bashkëpunim, mund të pranoj pengun e tij. Nuk pranohet. Lul Basha është në një mision si një peng i vërtet, si njëri që Edi Rama kur të dojë i pret fletën e arrestit me afat burgimi minimumi 6 vjeçar. Nuk mund të ketë. Nuk ka kush përveç aju që e aq vesh vetëm nga çdo lloj për shkak të frikës që ka nga burgu dhe është shtruar në një vegël të verbër të Edi Ramës. Zoti Berisha, tashmë ju jeni zotuar që do zbatoni statutin për sa i përket dhe përhumbjes së zgjedhjeve të katërmbëdhjetë majit. Në çfarë faze është analiza brenda Partisë Demokratike për humbjen e 14 majit dhe kur do të mbahet votbesimi ndaj jush? Tani, shumë e drejtë pyetje. Përfundoi zgjedhjet e Rogozhinës. Fillon më një herë analiza. Dhe do jenë forumet, një nga elementet e kësaj analize është votbesimi i kryetarit të Partisë Demokratike pas diskutimit. Kjo do ndodhë. Do jenë forumet që do përcaktojë. Besha, përshëndetje. Isam Izyraj. Përshëndetje. Isam Izyraj nga Ora News. Kam tre pyetje në fakt, po po janë me inceneratorët, me qënë se dhe kryetema e deklaratës suaj ishte kjo. Është folur që në dosjen e SPA ka edhe ish zyrtar të
qeverisë suaj që janë të lidhur me aferën e inceneratorëve. Zoti Berisha, a do të votoni nëse SPAK do të sjell në kuvend mandatin për alistimin e një ish zyrtari tuaj? Do të votoni siç votuat për Ametajn për të alistuar atë? Për inceneratorët? Po. Pa diskutim. Nëse ka njëri të lidhur me këtë aferë, por nuk vjen atë. I mbrohet nga Rama, se e mora vesh, ma bat pyetjen unë. E gjeta do da një ditë tjetër para jush me dokumenta, i kam këtu unë, po thash mos ti se bjen gjerat njëra mi tjetër, po se sjela e, së ndodha jo, s'ke kujden ramate. Pytja dytë. Por, t'esh i sigur, një njeri që ka hequr, kam punuar fort për të hequr imunitetin për korrupsion në rast se kujtohet vitin 2012, nuk mund të ketë asnjë lloj hezitimi për t'i hapë rrugën çdo hetimi nga organet e drejtësisë për cilin do qoftë. Për cilin do. Ky është gjëja më elementare për një sistem drejtësie. Kështu që nuk mund të vihet kurrë në diskutim. Pyetja e dytë, Ilir Meta një ditë më parë në një deklaratë për media, në fakt edhe pas insistimit të gazetarëve, nuk e përmendi emrin tuaj, zoti Berisha, dhe pyetja ime është konkrete, në Vjeshtë, rruga e Partisë Demokratike që ju përfaqësoni dhe e Partisë së Lirisë, do të jetë e përbashkët apo e ndarë? Do të jetë një aleancë e fuqishme që do përmbysë këtë regjim. Apo pa Ilir Metën? Po pse do të caktoj unë kryetarin Partisë Lirisë? Urdo? Po pra, po sigurisht me kryetarin në më topë. Dhe pyetja e fundit, e të djelen janë zgjedhur në Rrogozhin, do më thonë pas nesër, ju me sa kam parë keni vajtur vetëm një herë në Rrogozhin, gjatë kësaj fushate, a keni lënë vetëm kandidatin e Rrogozhinës, zoti Berisha, pasi nuk ka pasur një fushat intensive nga strukturat e larta të PD-s? Për kumrazi, jam në kontakt vazhdueshëm me te, dhe ai ka bërë një fushat të shkëlqyr. Ati i grabitën fitoren në mënyrën më të pa imagjinueshme me institucionet moniste të Edi Rams, dhe kam besim të plot që zgjedhës e Rrogozhinës do të votojnë kandidatën e tyre fitimtar. Për ndryshe, denoj me ashpërsinë më të madhe të gjitha qëndrimet antiligjore, banditeske, të Elion Veliz dhe bandave të ti, presionet mërshem që ata bëjnë da i zjedhe të Rrogozhinës. Elion Velijaj, i cili, si që dini, është një nga tre më kryesorët e klanit plerave të qeverisë, njeriu që shëndroj investimin publik për djegësat në koncesion, njeriu që propozoj qeveris miratim në e këti shëndrimi, Elion Velia i falsifikoj vendimet e kryetarit e këshillit bashkiak dhe të këshillit të qarkut. Elion Velia vjedh në mënyrë të mërshme sepse përveç tarifave për 29 euro që depoziton mbetjet qytetit dhe të gjitha qytet, po ka që shako, Sako, një eksponente kryesore mafjes plerave dhe ajo, në më kryesore të pas Velisë. Pra, përveç se depoziton me 29 euro tonin,
A e dini ju që ju detyrojnë ndërtuesit çdo inert, çdo beton, çdo dhe, dhe është malle, nuk është mbetje, dheu e blej dhe e shesin, sepse përdoret për kopshti, për kopshte, për mbyllje, për shumë gjëra, nuk mund ta çojnë askund tjetër përveç se në fushën e sharrës. Dhe kundrejt tarifave shumë të larta, kur salilari i tyre, edhe mos kujto se del një kamione, e kapin policia, jo thotë, është normale Rams kjo, hik, se lënë është e ndaluar që dhera të dalin nga Tirana, apo Zhavora, apo inerte. Dhe salilajt tek ndërton të një segment dunaz, i tron të nga aty segmenti 80 km në skuraj, dhe i levërdishte shumë më mirë se sa të paguante në fushën e sharrës. Rion Veliaj, çdo ditë që kalon, e ka vendin në burg. Edhe jam i sigur, drejtësia vonon, por nuk harron. Ai po përpiqet, po bën çdo gjë, ai u deklaron, po shtë përpjet këtyre me katarve tjerë se unë e kam mbyll me skapin, eksakt, edhe mund ta ketë mbyll, unë se di, po ai nuk mbyllet kurrë e dosje. I tha me Rion Veli se e dosje s'mbyllet kurrë, se në qofë se ka, Edi Rama, Enjel Agaci, Veliaj, Gjiknuri, tani del, edhe Peleshi, del, tani ka fillu të vjedhë në hapsirë Peleshi, më vjedhë satelitore, më nuk merët më me vjedhë toksore, është gopë edhe vjedhë në hapsirë, vjedhë të hapsinore, që të thurë shtyre, të s'gopën, s'kanë të gopër, po? Zotë Berisha, ju deklaruat se keni dokumenta që do i bëni publike në ditët në vijim se ata kona aferet se incineratorve. Deklaruat se në skem ka dalë edhe emri i Zotit Peleshi si... Fort! Po, a ka emrat të tjerë të ish ministrave apo ministrave të qeverisë socialiste që ju i keni në dosje, pra emrat të rinë përveç këtyre që kanë dalë deri tani, që do i bëni publik në ditët në vijim, dhe a ka ministra apo ish ministra të gjatë qeverisëve të Partisë Socialiste që nuk janë përfshirë në këtë aferë, nga jo se ju çfarë keni lexuar dhe çfarë dokumentesh keni? Tani më ke bërë një pyetje që s'jap dot përgjigje përfundimtare, pse? Sepse në një rast të dhënat i kam janë kontradiktore, duhet i verifikoj. Kurse këta të tjerë nga Eliza tek Balukja tek thoja Gjiknuri, unë nuk di se kush nuk është implikuar. Nuk di në një që së është implikuar. Mund këtë një, së them. Por në tërsi janë. Në pyetje se takon zgjedhje veç do të mbahen ditën e diel në Rogozhin, duke referuar tezës së hedhur nga Zoti Veliaj se Zoti Hoxha kërkon të shes garën. Ju si shikoni këto teza që hidhen nga Zoti Veliaj si drejtues politik i qarku të rrës? Një mashtrues i turpshëm. Kur? Një mashtrues i turpshëm të tregoj karakterin e vetë prej, nuk po duhe me prish gojë se mund të verë çdo epitet ati, po është ka kap tani, a i e shef që, a i mendoj se Ahmetit i thotë se unë e kam mbyllë në skap, po Velia është 10 herë më rranë se Ahmeti. Edhe nuk mund të konceptoj se si mund të mbyllë. Nuk mund të konceptoj, jemi hapur me ju. Pavarësisht se ai i thotë Ahmetit se unë e kam mbyllur dhe e ke nga fuga. Qa fuga ka? Ahmeti e ka direkt nga Rama. Dhe Velia i ka bërë punën e tij sigurisht, se këta mendojnë se
Ik njeri do të qetësohet. Çështja do zbardhet, kjo kësaj përgjigje japin qytetarët përgjigje përfundimtare këtij problemi. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Në fakt, në karierën tuaj, Zoti Berisha, më shumë se 30 vjeçare në politikë në Shqipëri, kanë qenë mjaft kauzat që ju keni nxjerr mbështetësit tuaj, antarët e Partisë Demokratike, por dhe shqiptarët në protesta. Kujtojmë që ka qenë një protestë për kundër ardhjes së Vučićit në Tiranë dhe marrëdhënies që ai kishte me kryeministrin Edi Rama. Në fakt, nga ana tjetër, Zoti Berisha, për atë që ju cilësoni si vjedhja e shekullit, pra vjedhja më e madhe që është bërë shqiptarëve deri më tani edhe pas kërkesës së SPAK-ut për të arrestuar numrin 2 të qeverisë, pra në momentin që ka qëndruar për 10 vite, siç ju e thoni, pranë kryeministit Rama, nuk ka asnjë reagim, le të themi, të opozitës për të nxjerrë njerëzit në protest. Zotin Meta unë e pyeta ditën e djeshme, edhe ai nuk dha një datë, duke qenë se ju një javë më parë thatë se do të komunikoj me aleatët e mi. Zoti Berisha, cili është problemi që ju nuk merrni hapin për të, le themi, për t'i bërë presion, thonjza, apo dhe drejt për drejt qeverisë për këtë që ju e cilësoni si nga vjedhjet më të mëdha, më të mëdha që është bërë Shqipërisë dhe shqiptarëve? Pyetja ju është shumë e drejtë, por duhet theksoj se është në nderin e kësaj opozite që protestoi kundër Ballkanit hapur, një projekti ruso-serb, anti-shqiptar nga atë parë, anti-shqiptar dhe ruso-serb, një projekti që mbolli përçarje në rajon të madhe, dhe ne, atë si që dini ju, e kundërshtuam jo vetëm me deklarata, por dhe protestë. Fakti që javën e kaluar, se këtë javë ishte funerali i tij, edhe opozita ka një pjesë, s'po them të madhe, të vogël të kësaj merite. Lidhur me inkineratorët janë absolutisht një problem kryesor për cilin do bëjmë gjithçka për të ngritur protestat fuqishme. Nuk është heq dorë, jo. Edi Rama nuk erdhi dje në debat, Edi Rama nuk erdhi dje në parlament, ajo është një fyrje për çdo shqiptar, kështu që unë, jo që si përjashtoj, por do bëj gjithçka që ky popull të ngrihet në protest. Ka pyetje tjera? Faleminderit. Pyetje tjera nuk ka, faleminderit.